Varet të dëmtuar, plaka të thyera, pirë gjeplera është diku të shoqëruara me tym për shkak të djegjes së tyre. Kjo është gjendja aktuale e varrezave të vjetra të qytetit. Të vendosura në periferi, në çdo orë të ditës ato frekuentohen nga vizitorë të shumtë. Ndonëse në këtë mjedis nuk ka më hapësirë prej vitesh, aty vazhdojnë të kryen ceremoni mortore duke e thelluar edhe më tej problematikën. Në të, mund të gjesh varre të dëmtuar ose të harruar, sepse prej vitesh nuk i viziton askush, apo edhe të tillë që për nga përmasat i ngjajnë një shtëpie. Në të njëjtën kohë, që qytetarët tregojnë se thyrja e varreve së fundmi është kthyer në një fenomen masiv. Te varrezat e vjetra ka filluar në mas thyrja e varreve. Unë kam një nga prindit e mi atje dhe vata pash para djavësh, dhe më thëmë varri ishte thyrë të saptuar. Bërë një ankesa dhe zotrin, pa da... Morët për qëgjë? Po mirë, mirë, thonë, do da shikojme dhe... Dherë da një asigjone, fjallë, dhe asigjore dhe shikoni të problem, sepse nuk ishte vetëm, do më thëmë, prindim që ishte dëmtuar atje ke varrezat, po ishte dhe varre tjera, me sa pash, thyrë të saptuar, zgarë atë anash, kanjëllat, të hequra, të vjedhura. Në të gjithë sipërfaqen ka kangjëlla të përmasave të ndryshme. Jashtë mikrofonit, qytetarët pranojnë që vendosja e tyre nuk është e lejueshme. Në këtë hapësirë, kalon edhe një pjesë e kanalit të ujërave të larta. Edhe në këtë segment, ai paraqitet tërësisht i ndotur. Mbeturinat i gjen në të gjithë gjatësinë e tij, vetëm se në këtë rast nuk ka se kusht të ankohet. Gjendja është kritike. Qytetarët, të cilët janë edhe bashkëfajtorë të situatës, me të drejtë kërkojnë një zgjidhje. Rehabilitimi i hapësirave ekzistuese ose një sipërfaqe re menduar duket se nuk ekziston në asnjë projekt aktual. Ndërsa në ligj krijohet mundësia për varreza murale apo private, deri më sot në Durrës nuk është aplikuar asnjë nga format e sipërpërmendura. Qytetarve i mbeten vetëm të ankohen, ndonëse kanë kuptuar se si përgjigje do të marrin heshtjen.